Ministri e Brendshme me marrëveshje të drejtë për drejtë ka lidhur kontratë me kompaninë Link Media Plus për blerjen e bluzave dhe rripave policor për policët e rinj. Këtë e publikoi rrjeti hulumtues Scoop. Marrëveshja ishte lidhur në prill të vitit të kaluar dhe ka të bëjë me blerjen e 1200 rripave dhe bluzave në vlerë prej 80.000 eurove. Rripa që kanë pasur edhe këllëf arme kushtojnë 66.000 euro, që i bie nga 55 euro për copë, kurse 13.000 euro janë për blerjen e bluzave polo me mëngë të shkurtra dhe jakë, respektivisht nga 10.000 e 5 euro për një copë. Por edhe pse marrëveshjen e ka fituar kompania Link Media Plus, ajo në fakt paraqitet vetëm si ndërmjetësues, kurse përqepjen e bluzave e ka angazhuar kompaninë Superhit nga Radovishi, e për përpunimin e rripave Jugom Las Borçe nga Shkupi. Nga Ministria e Brendshme nuk u përgjigjen thirrjeve tona telefonike për t'i pyetur se si kjo kompani, e cila nuk merret as me qepje as me ndonjë prodhimtari tjetër, pa shpallje publike dhe me marrëveshje të drejtë për drejtë, e ka marrë këtë marrëveshje. Prej atje për Skupin u përgjigjen se bëhet fjalë për furnizim urgjent dhe se kontrata nuk është lidhur me marrëveshje të drejtë për drejtë. Procedura për blerjen e uniformave për policët e rinj është zbatuar në pajtim me ligjin duke negocuar pa publikimin e shpalljes paraprakisht për shkak të urgjencës së ngjarjeve që organi kompetent nuk mundej t'i parashikonte, andaj kjo nuk mund të konsiderohet si lëshim. Kontrata nuk është lidhur me marrëveshje të drejtë për drejtë, por pas dorëzimit të ftesave 15 operatorëve ekonomik, tre ofrues kanë dorëzuar ofertë për pjesën e blerjes së bluzave dhe dy ofrues për pjesën e rripave. Pas marrëveshjeve të zbatuara, jo me marrëveshje të drejtë për drejtë, është lidhur marrëveshje me ofruesin i cili ka ofruar çmim më të ulët. Përndryshe, kompania Link Media Plus është regjistruar si shoqat për prodhimtari, tregti dhe shërbime, ndërsa është njohur për nga angazhimet e saj për zbukurimin e disa komunave, siç është për shembull qyteti i Shkupit. Marrëveshja për zbukurimin e fundit është lidhur me kryetarin Petre Shilegov në vlerë prej 260.000 eurove dhe deri më tani ky është zbukurimi më i shtrenjtë për vitin e ri. Nga disa komuna të Shkupit dhe disa ministri, vite me radhë kjo kompani merr tender edhe për hortikulturë, uiqje, etiketa pajisje të sportit, larjet e makinave zyrtare të Ministrisë së Brendshme dhe të Policisë Financiare dhe shpeshherë paraqitet si ofruesi vetëm. Përderisa ka qenë në opozitë, LSDM-ja kritikonte këtë kompani se është kompania e preferuar e pushtetit të atëhershëm, por tani edhe LSDM-ja vazhdoi bashkëpunimin me atë. Sipas të dhënave nga Byroja për furnizime publike, kompania Link Media Plus gjatë dy viteve të fundit ka bërë marrëveshje për punë në vlerë të përgjithshme për rreth 1 milion eurove.